Të ndëruar teleshikues, mirë se vini në emisionin Parrotlla që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio-televizionit të Kosovës çdo të martë ora 22:00 dhe me ritransmetim çdo të mërkur ora 12 e ditës, pra kanali i parë. Sonte do merremi me një temë pak më specifike, më të veçantë për problemet që ekzistojnë në Fakultetin e Mjekësisë dhe degët tjera si farmaci, stomatologji e tjera. Për këtë kanë ftuar tre studentë rebel që kanë dalë në protesta këto ditë para rektoratit, për dallim prej brezit tim që kemi dalë në protesta në 81 kundër regjimit jugoslav, tash që kemi pavarësinë dhe duhet të protestojmë kundër padrejtësive brenda për brenda shtetit tonë, dhe sipas këtyre studentëve njëra prej padrejtësive që u bëhet studentëve është mos lejimi i vazhdimit të studimeve, do më thonë dhunimi i drejtës për studim, konkretisht në Fakultetin e Mjekësisë. Mirë si keni ardhë. Mirë si keni ardhë. Ju jeni ajo, do më thonë, kryesorja zbashku me kolegë tu që keni dalë në protesta. Për çka po protestoni? Po, atëherë ne, si që e cekët edhe jo, jemi përfaqësues të studentëve drejtimit farmacie dhe stomatologji. Ne po protestojmë për arsye se na është mohuar e drejta e cila na takon me bazë ligjore. Kjo e drejtë na është dhënë nga Inspektorati i Arsimit me datë 16/7/2015, ku sipas saj Inspektorati ka dhënë një rekomandim sipas së cilit neve duhet të na njihet e drejta e shkollimit dhe të fillojmë këtë vit të ri akademik. Më parë doja të startoja sa i përket fillimit të gjithë shkafit dhe shkacet. Po, dëmjore, pak, kështu, kam e di që ke emocione, ke shumë ma pak se sa në kërë ndollë për herë parë në televizion. Dhe më thonë, inspektoriati, ju keni mbaru shkollën e mesme, a? Po. Edhe synoni me fillu vitin e parë akademik në fakultete. Po. Po, cila është arsyeja si pas rektoratit, pëse s'keni drejtë? Po, atëherë, Ministria Arsimit me 6 korrek e ka marrë vendimin, e ka shpallë konkursin që është njëkohësisht edhe vendim për pranimin e studentëve dhe thëtë se në degën e farmacisë duhet të pranohen 20 student, kurse në atë të stomatologjisë 70 student. Kë vendim është me nënshkrim të Ministrit Arsim Bajrami, ku në pikën 7 edhe 8 të këti vendimi, thuhet se vendimi hynë fuqi nga dita e nënshkrimit dhe duhet të zbatohet nga Universiteti Prishtinës. Pra vetë fjala duhet të zbatohet dhe thëtë se Universiteti duhet ta përfil vendimin e ministrisë, gjë që nuk ka ndodhur pas 2 ditë më vonë, pa asnjë shfuqizim të këtij vendimi, Universiteti i Prishtinës e ka nxjerr konkursin sipas të cilit jo vetëm që nuk është zbatuar kërkesa e ministrisë, por ky numër është reduktuar për 10 në farmaci, që do të thotë pranohen 30 student, edhe për 20 në stomatologji, që do të thotë pranohen 50 student. Do doja të bëja të qartë vetëm një gjë, nga që kur kemi filluar protestat, na vijen epitetet të ndryshme. Që kinë se... Do fulim ma vonë. Okej. Tash po kalujem pak të Andini për me, me pas pak relax të bisedes. Andrin, ju mendoni se në këtë rast rektorati ose rektori, është duke vepru kundër ministrit të arsimit? Mas pari ne mendojmë se nuk është faji i gjithë i rektoratit, por nuk ekziston një komunikim i mërfillt ministri i rektorat, për shkak se ata... Në... Dhe janë larë nga zliqysh. Jo shumë anë, por janë me objekte, po me qëndrime shumë larkë, e tash nuk po muj me i kuptu. Ata kanë pas komunikim me e-maila, që nuk ka asgjë, asnjë dokument valid që dokumenton shfuqizimin e vendimit me 6 korrekt. Thonë se kanë komunikuar me disa e-maila zyrtar, mirë po, ministria është tërhequr nga ta e-maila dhe thëtë se duhet të mirët vendimi i 6 korrekt. Mirë po, rektorati, përkasish, rektori i Universitetit të Prishtinës, thëtë se ai ka argumente se ministri e ka përkrahur atë për të shpallur konkursin me 8 korrekt,
tash ne jemi në pritje të vendimit rektorat. Do më thonë ju spedeni kush për rana, për ranë ministri, apo ranë rektore? Jo, tash ministri ka deklaru qëndrim zyrtar, ka qenë në gazetë, ministri ka thonë se du të unijit e drejta studentve. 70 në stomatologi dhe 40 farmaci. Mirë po rektori nuk po pranon, nuk e di arsyen, a është personale me neve, apo me ministri tash. Sa ta mërë ty mendja një ta është personale kjo, apo është byrokraci, apo mos komunikim mes ministrit edhe rektorit? Unë nuk pojmë dhonë do një qëndrim temi nëse është personale me neve ose jo, për shkak se na nuk kemi personalisht asgjë me të. Mirë po, mendoj që ne jemi viktime këti mos komunikimi të rektoratit me ministrin. Mm-hmm. Për shkak se, do me thënë, kur jepet një vendim, atëherë i cili është i plot fuqishëm, me në shkrim të ministrit, atëherë duhet të zbatohet dhe duhet të zbatohen të gjitha pikat e ati vendimi, gjë që nuk është bërë nga ana e rektoratit. Mm-hmm. Gjithashtu, cekje edhe lyra më herët, që ne këtë qështë e kemi quen në inspektoriat, do me thënë, se kemi mendu që ne kemi të drejt, të jemi pjesë e Universitetit të Prishtinës në fillim të këti viti akademik, e cira e drejt nuk po në pranohet. E kemi qurë që është jenë inspektoriat dhe inspektori, inspektoriati po jashtimit apo i mashtit ka vendosur pasi ka analizuar të gjithë dëmë thënë këtë qështje edhe i ka mbledhur faktet, e ka dhenë rekomandimin në i cili është në anën tonë. Do të thënë që neve duhet të na pranohet e drejta për studim në Universitetin e Prishtinës. Duhet ta cekim që inspektoriati ka dhënë rekomandim, për shkak se inspektoriati nuk ka të drejtë të jep vendim mbi vendim. Së pari vendimi i parë duhet të ishte i shfuqizuar që ai të jepte një vendim tjetër për neve. Mirë po edhe pas, do të thënë inspektoriati pasi e ka lëshuar këtë rekomandim, e ka lëshuar me doa 16 shtator të viti 2015, në këtë rekomandim cekët që pala e pak nëqur në këtë ras që është në rektorati, ka të drejt 8 ditë që të jep ankes nëse ka. Kanë kaluar 8 ditë prej afatit, do të thëmë prej 16 shtatorit, dhe nga ana e rektoratit nuk ka pas kur një farë ankese. Mm-hmm. Edhe, do me thënë, pasi nuk ka pasur ankes nga ana rektoratit, me ndohët që ai rekomandit të jeti plët fuqishëm dhe ne të jemi student. Mirë po, përsëri, nga rektorati nuk po i petas një vendim i cili duhet të shkojnë në dekanat për të na jep një të drejtën që të shkojmë të regjistrojmë edhe të jemi pjesë e universitetit. Ok, Lyra, sa studenta keni qenë protestë gjatyre detve, afërsisht? Sa jeni dëmtu? Po, atëherë në protest, përveç prindërve që na e unë bashkë kanë gjitë, mm-hmm. kemi qenë rrëth 25 student, në pamundësi të ardhjes edhe 5 të tjerve. Dhe më thënë, ju ka i njëru juve? Po, asë një ditë për këta 2 muaj nuk kemi pas ta kemë edhe për kunder i sistimi tonë, vetëm gjatë daljes e pauzave të ti, kur kemi mundur ta ndalim, dhe gjithmonë ka thënë se marveshjet ekzistojnë mes ministrisë dhe ti, ato marveshje janë vetëm e e-maila, dhe deri në momentin kur nuk ka asgjë publike, ato neve nuk na interesojnë, sepse si pasoj e tyre ne, ne edhe jemi dëmtuar. Ne vetëm kërkojmë që të zbatohet e drejta jonë, e cila na përket me bazë ligjore, e cila është e lëshuar nga inspektoriati. Në këtë ras, inspektori në Bibe Lulli, që ka pas lëndën tonë, për rrëth një muj ka bo ulumtime në arkivin e dekanatit edhe ka gjetë prova edhe dokumente që janë favor tonin. Edhe për ndryshe, ai është kërcënu vazhdimisht prej rektorit, madje edhe në pranin ton, se kur e kemi marrë një vendimin e inspektoriatit edhe kemi dërgu në rektorat, rektorin na ka thonë që ai nuk nje asë një nënshkrim të këti rrugaqe. Do me thonë, ju ka drejtu me fjallën rrugaq një njeriu që i shërben Ministrisë së Arsimit, që është një organ me kompetenca më të larta, se rektoratin. Rektori ka thonë inspektorit rrugaq? Po. Në prezencën e juj? Po, edhe unë i kom thonë që ai mban përgjithësi publike, përshka këse është njeri me, është njeri publik, edhe është të ke fundit rektori një universitetit më të madhë në Kosovë, a nuk është përgjigjë, mandej... A ka doshtë këtu, faktikisht, indirekt, ndoshta
rektori më tepër me thonë rrugaç ministrit e s'ka guxu apo ja ka fut inspektor. Po, tash. Se a dhe pyetja ime ku është, nëse ti vjen në emision timin edhe i thu rrugaç kam Ramon e tem ti në fakt po më thu mu rrugaç. Po tash na nuk e dim qëllimin e rektorit, po jo vetë po më intereson është vërtet që i ka thonë rrugaç. Po, i ka thonë. Ajo është në prezencën tonë i ka thonë rrugaç, ka thonë nuk nënshkruaj vendimet rrugaç. Mirë, po s'ka thonë dhe më tonë edhe për ministrin edhe për ata. Edhe? Po se vendimi ministrit ashtë përderi sa dohtë... Po, i ministrit edhe përderi sa dohtë me zbatu, dohtë me zbatu. Mirë, desha më ta bo një pyetje një ta. A keni mendu, a keni bisedu me prindrit e juj, për shembull, që eventualisht, me shku në gjykatën kushtetuese, sepse në këtë rast juve ju shkilet drejta elementore po, që drejtën e shkollimit ta garanton kushtetuta, edhe a keni mendu më ju drejtu ndo një gjykatë edhe pse gjykatat e ne janë bashkë për faqet zezë kështu? E kemi mendu edhe këtë, në fakt ne kemi pritën për fillimit që të jep këtë rekomandim inspektoriati. Nëse dhe kemi menduar ashtu që nëse është vendimi në favorin tonë dhe ne kemi drejt, rektori do ta pranojë dhe ne më nuk kemi pse të endemi, është e drejtë jona që jemi pjesë e universitetit. Mirë po, pas këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur, ne jemi munduar që dini edhe me protesta, e kemi bllokuar edhe rektoratin sot, derisa të merret një vendim për neve. Mirë po, gjithashtu, ekziston edhe mundësia që në fakt kjo është dash nëse rektorati kishte bërë ankesë, që thash brenda atij afatit e 8 ditëve, atëherë ne kemi mund të që ta dërgojmë këtë në shkallën e dytë të inspektoriatit të Mashtit dhe përsëri të merret kjo çështje. Nëse përsëri rektorati do të kishte çuar ankesë edhe pas shkallës së dytë, atëherë kjo do të shkonte në gjykatën. Vetëm si pas kësaj që ju po prezentoni këtu në emision, del që në fakt ju, po rektori është i manipulum ose i urdhërum prej dikujt me bo një rokad të tila, apo? Atëherë, ne nuk e dim që se qëfar kanë ata ndërmjet vete. E vetëm ja gjë që po kërkojmë, që e cekim vazhdimisht është e drejta e shkollimit, që po na mohohet pa drejtësisht. Kisha do është më ndërlidh me temën që thanita, që veç këto dy drejtime të mjekësis është bo zvoglimi i numrit. Mirë po, ne i kemi hullumtu edhe konkurset në Universitetin Privat të Rezonancës, që pikrisht të dy drejtime ka pas rritjet numrit. Është në rritje reciproke kurse këtu ka ndodh ullje. Base mund të ketë edhe marveshe mes tyre dy palve. Ne nuk duam të paragjykojmë, mirë po e drejta jonë duhet zbatohet sepse në atakën me leqë. Po dhe vetëm juve ju kanë paragjyku si gjëja pjo shtenë ndikosh, apo? Po. Ta shodhe të pja këthem pak në paragjykem. Mirë, e cilt profesor ose cilt antar të senatit ju përkrojnë, zënë që si ju përkro Bujar Dugulli edhe Etem Çeku, bravo ju qoftë, shumë mirë që ju përkrojnë. Inshallah ju përkrojnë. Ne prej fillimit... Të na kure kingosh së përkro kërkush. Po, ne prej fillimit e kemi pasur, edhe për saktimin e kotav, si që e tha Anita, e kemi pasur përkrojnë prej dekanatit mjekësis edhe prej gjithë senatit. I vetëmi që po na kundështën është rektore dhe rektorate. Okej. Okay. Pse që ta mërmendja? Pse rektori... Ne s'pari po kërkojmë falje se jem gati 33 orë pa gjumë përshkak se kemi qëndru të natën djetë e rektorati edhe asë kësh nuk arë asë me na vizitu. Kjo është ma e keqja. Më falë që ndërprejta. Jo, jo, urna, po. Kështu që jemi mbulu me batanie i kemi qëndru ftoftit ekstrem në vërëm deri në nxez. Jemi konë zgjutë. Edhe kemi vazhdu protestën, a blokimin e rektoratit. Pse ta mërmendja që rektori është kaq këm gullës kunder kësoj drejtet juj? Po, a ke hullumtu është... najsan, a ke ndëgju se Kosova t'i pëdin, sa ma holla e asoj qikës për Gjakove është? Po, ma holle vogël, pse?
Kjo është edhe një problem tjetër, se tash ne mundemi me dëgju arsyet ndryshme, dikush na thotë jo ka probleme me ministrin, jo ka interesat veta, po na nuk mujmë me dhonë deklarat për këta se nuk e dim arsyen, edhe nëse edhe rektori ishtë prononcu, kishtë dalë para medjave dhe kishtë thënë që kjo është arsyja pse e kom zvogëlu numrin, edhe ju nuk mundin me qenë përshka këti dokumenti është fuqizu vendimi, atëherë edhe ne do tërhiqëshim nëse aj e fiton këto me bazë digjore. Mirë po, ligji po thotë që ne kemi drejt, edhe ministria ka kompetenca pak më të larta se rektorati, edhe ajo e ka kompetencën për t'i vendosur kuotat, rektorati, senati i japin asaj rekomandimet. E nuk mundet që njerimi ndryshu brenda një natë ose dy, nuk e dim tash na me marveshje, e-maila apo telefonata, nuk mujmë i hy aty në punëve, veç nëse s'ka diçka zyrtare prej tyre. Edhe po nuk ma mërmendja që është e drejt edhe nëse mendojmë që dikush përna e cënën të drejtën me konvent e drejta e shkollimit lartë është e cikur që të gjithë kanë të drejt nëse i kanë vullnet për të vazhduar shkollimin e lartë atëherë atyre duhet të njihet kjo e drejt edhe kjo është aje që ne po kërkojmë. Lyra po më intereso diçka, ti së i ki 17, 18, 19 vjetë, së i ki? 18. Kur ke qenë bebë, kur s'ka dosht baba me dhonë diçka, thëke shkote momi, momi shkote babi. Apo duket kjo një loje fëmive në mes institucione, më talë me juve si student? Pikrish, në base mund tjeta edhe ajo, sepse duke... Qysh mund tjeta? Ka qenë kështu kërje kon beba, jo? Po, në fakt, kur kanë ndosht me tjetë qafësh. Pak farë situate e në gjajshme, për arsye se dy institucione atë serioze edhe të manipulojnë me neve në mënyrë t'il, nuk më duket edhe aqe drejt. Se në base është edhe aftësi e rektorit që për opinionin e ka kriju një imazh shumë të mirë. Mirë po, aj edhe sot kër u taku me neve, tha se aj na konsideron si fëmijët e tonë. Unë nuk e di qysh një prind bën për fëmijën e vet, na për shembull që jemi gati 3 muaj që protestojmë atë edhe nuk ka shpreh as interesimin më të vogël, madje as atë natë ka pas shumë qytetarë që janë solidarizuar me neve e askujt prej rektoratit nuk i ka interesu kjo qashtje, mundet me thonë një gjatë t'il. Mirë po më base edhe oratoria e bënd vetën edhe mediat i kanë ndimu që më dukë si imazh pozitiv, mirë po ajo qka aj ka vepru me neve e bënd krejt tjetër. Se nivelli juja është bi nivellin mesatar të shumë studentve që janë vitin e 3-4, jeni maturant. Jo, nuk është se po ja hitë fajin media, po është aftësi e ti me kriju një imazh që fare nuk është. Mirë dhe, po ta shodhë ti krijoje imazhin që fare nuk është, ta këmë dhe mundësin prej natit të rektorit, këmë thyrë në emision. Vazhdo. Unë dua të tregoj që ne menagjmentit... Si zikmoneve për nëgjuhën shkretit media, va. Të rektoratit... Ta shë dhe mu kanë me më shopë si këmë tirë juve. Që ne i kemi ofruar disa mundësi, i kemi ofruar vetë financim, përshkak se rektori ka thonë nuk ka mungesë të bugjetit, mi po viti parë nuk pagun përshkak se ministria e ka marrë, qeveria e ka marrë vendimin gjatë zgjedhjeve. E dyta i kemi... Qështu korani? I kemi thonë... Nëse me minoritetin besin vendet e lira, ato nuk ka pasa, fa dytë plotësues, ata fëdna neve ka thonë jo, edhe atë, edhe e treta ka thonë nuk kërë e bëj planifikimin, e bëj qyshon e du. Kështu që në bazë kushteve... Qa do të bani Nita në qoftë se definitivisht merë një përgjigje negative, a do vazhdoni pa funësisht, apo me ndonë cila është zgjidhja e krejt këti konflikti? Si që thash edhe ma herët, nëse rektori do të kishtë dashur të qoj ankesë dhe kishtë bërë këtë, ne do të vazhdojmë në shkollën e dytë, mande edhe në gjykatën kushtetuse ose cilën do gjykatë. Përshkak se e shkollimi më të tjeshëm i joni, është diçka që e përcakton të ardhmen tonë.
dhe nuk është diçka e thjeshtë, se ne për shembull mundemi të presim këtë vit edhe të aplikojmë vitin tjetër, mirë po nuk është e sigurt që ne do të pranohemi. Ka student tjere, konkurent tjere, ndoshta përsëri numri do të ulet, kështu që ne kërkojmë të drejtën tonë, të drejtën universale, që është e drejtë universale që të vazhdojmë shkollimin, edhe plus në këtë rast ne nuk po kërkojmë që të hymë në universitet pa pikë merite, ne jemi ata të cilët jemi të ranguar deri te numri 70, ashtu si që ka qenë kota e përcaktuar prej ministrisë. Dhe duam që të zbatohet ajo vendime. Nëse kam vendim tjetër, nëse vendim bi vendimi cili nuk mund të ekzistoj, nëse kam një shfuqizim të vendimit të më parshëm, atëherë ne do donim që të na e paraqesin dhe që ta shikojmë edhe atëherë në toshta edhe do të tërhiqeshim pasi nuk pas kemi të drejt. Mirë po ne po i kërkojmë vetëm ato që është me të drejtën tonë dhe zbesoj që do ndalimi derisa dikur të më thënë do të na pranohet kjo e drejt, përshka këse e kemi fituar ashtu si që është dashtur. Mirë, e kam një pytje kështu të fundit, në një vend demokratik të Evropës përëndimore, me krejt këtë histori cilën po e dëgjoj për juve, në që se thoni të vërtetën edhe nuk rani, dhe që në ju besoj që e thoni të vërtetën, po e morë në njërë hipotetike. Atere, një diçka do të ndalte, o do shkonte në shtëpi rektori, o ministri, sëpse ju jeni viktimë ose e ministrisë, ose e rektoratit. A pajtoni, ashtë kështu, apo së ashtë? Po, jemi viktimë. Për arsye se si pasoj e mos marveshjeve të individve caktum, ne jemi dëmtum. E dëmte maj madhë se me të shkel e drejta e shkollimit, ardhëmëria jote nuk ka. Po, ty s'të intereso ku shi ka fojë, ty jo. Të intereso që ti kemi në rrugë. Mu më intereso më respektu e drejta janë që më të kanë. Edhe ndoj njëti mendim me kolegën për shak se mos marveshjet ose mos komunikimin mes dy institucionave pin studentat viktim, për shak se ne nuk kemi të bëjmë asgjë me politikën, si që po na thonë ato se na gjenë partijake. Po dëkëllet dëkëllet në kanë. Ok, Nita? Unë mendoj që jemi viktim e të dy palve, edhe të ministrisë edhe të rektoratit, pra mos komunikimi i tyne është mos komunikimi dy anëshëm me njëri tjetrin, dhe shpresoj që të vedisohet edhe rektoratit gjithë dhe unë i kisha bërë gjithashtu thirrje edhe studentëve të tjerë dhe qytetarëve të tjerë të Kosovës që na bashkohen në kauzën tonë, sepse ndoshta sot është për 30 student që kemi mbetur jashtë Universitetit të Prishtinës për arsye të cilat ende asnjë nuk i dim, mos marrveshjeve të tyre. Mirë po, nesër e mbas nesër, ndoshta numri ulet edhe më shumë edhe ju pamundsohet vazhdimi i shkollimit të më të tjeshëm edhe shumë studentve të tjere edhe, do më thëmë, besoj që është një kauzë cila i përfshin gjithë qytetarët e Kosovës. Në qoftë të se, supozojmë, ju nuk do pranohene, qa mendon njeriv, do më thëmë, qfar rrugë zirje jep jetës dvetë, a mendon atëre njeriv që të humbin shpresat edhe hajde veç me ik jashtë Kosovës, se smetet në alternativ tjetër? Në basë nuk mbetet alternativ tjetër, për arsye se gjdo gjo që ti ke planifiku gjatë krejt jetës për studime, për krejt, për një moment shkatrohet gjdo gjo, edhe në basë unë personalisht, në qovë se nuk do të isha pranu, kisha qëndru edhe një vetë, kisha mësu halo edhe ma shumë, edhe kisha konkuru pra vitin tjetër. Mirë po kjo nuk është zgjidhje për arsye se nuk e dim a është e sigur të edhe vitin tjetër. Për këtë arsye është një farë mënyre si një devijim i armëri sonë. Këndrë? Po mendoj që s'na ka me tjetër vesh me dalë për Hungari tash, masi drejtën e shkollimit në kanë hupë. Edhe me këtë bëjthire që gjithë studentëve të nabashkohën ka uzës tonë, se kjo nuk është veç problemi i joni, i farmacisë dhe stomatologjisë, për është ullja e tërseshme në Universitetin e Prishtinës, ku kjo poj i qënë studenta drejtë zhvatsëve matë mëdhej, që janë Kosovë Universitetetve private, ku nuk ka ndoshta edhe në cilësi dur të arsimit. Nita? Dhe mendoj që
Të më thënë nëse përfundimisht pas gjithë përpjekjeve tona, ne nuk do të pranoheshim. Edhe ashtu si që më dje momentin kërë e kom po emrin poshtë listës të pranuarve, normal që më mërzit shumë, përshkak se si që tha edhe Lyra dhe Andrini, na ka humbë me një farë mënyre ambicia për të ecur për para edhe krejt ato planet që kemi bu për të ardhmen, për shkollimin e studimet e gjitha. Na janë shu për një moment, mirë po kjo nuk do të thotë që ne duhet ndalim e këtu edhe të mos vazhdojmë shkollim të më të tjeshëm, ne ndoshta edhe do provojmë vitin tjetër të aplikojmë prapë, do më thonë do të gjejmë ndoshta edhe mënyra tjera, mirë po ajo kryesorja që është shumë e rëndë për një student, së të mos, do më thonë në moshën tonë, ne jemi maturanta në faktash, që ti mohohet një e drejt e tillë, edhe në një moshë kaq delikate ku miren gjitha vendimet për jetën se çfarë do ndodh në të ardhmen tënde edhe se çfarë do vazhdosh të punosh të rjetën e studiosh. Veç kisha dosh me thonë diçka që shpresojmë që në të ardhmen prej institucioneve kompetente të bëhet për kraha e studentëve sa më e madhe e ju të shkilen drejt aty tyre si që ka ndonë në rastin tonë. Faleminderit shumë Dyra, edhe Andrin, edhe Nita, shumë faleminderit.